Eta. Fundit, një argument i fundit, në, në funksion të... Ete nëse mund të më shpjegosh, po. Landi, në me thënë, mirë koalicioni, po Berisha vetë, letë themi, mendimi pozitiv për atë të pjesë demokratike që përfajsohet nga Berisha. Pse në një muaj ka rënë nga 32 një 27, 27.7? Po, sigurisht këtu u thame të drejqë, jam da këtu u thame të drejqë, muaj në drecë, fushat. fushatës, përbën për pak në ndryshim në kuptimin e e sirës votuese, pasi një pjesë e mirë votuësve që janë votuësve që ndryshë e kam paracaktuar për këtë do votojnë. Fushata ka një ndikim të këvotuës i lëkundur, i shgënyër, vo votuës i skeptik, votuës i pragmatist, se jo parësy janë dhe premtimet për, për pagat. Së të no, targetohet një votuës i caktuar. Dhe në këtë kuptim, nëse të shikosh më njërë në organizimit fushatës, vërën që të këpartia demoratike nuk kanë gjizur fushata në vazhdimësi. Dhe jo parësy e ka njëronjë nga prili në maj. Pasi, Uh, si të thuash, risia e shfaqur në prillë që ka një lojë rritje, uh, në vazhdimësi ka përsua një lojë dekadence. Êshtë mjaftuar më disa teza, si të themi, dhe ka munguar e rifeskimi, ka munguar uh, surpriza, ka munguar uh, ajo të shparqyot fabula, ndoshta. Gjëtë cilë nuk e vërën të këpartia socialiste, e cila ndoshta nuk ka pasur elementet e surprizës, por ka pasur elementet e premtimeve. Mendoj që kanë dikuar etiketimi, si, që ka kursim, këto, brapa, diferenca, brapa, përpara. Këtoj unë, ka një loj impaktik e elektorati. Elementit dytë, që edhe këtu u tha, mos arrojmë që të kë partijet, partijet demokratike, momenti paris, mënyrës se si do shfaqë partia partijet demokratike, është ajë momenti ku ka një loj euforie, ka një loj motivacioni, por kur shikonë, si reshtonë palët, që par kandidatës në ziren, si organizohet fushata, që farë ligjerimi në bajë gjatë fushatë, që atë protagonizmi ka Zotë Berisha, si që faqë Zotë Jalibeje, sa shanse rritë për të fituar kjo mënyrë e kompozimit të së djathës, si edhe ndo është ta një demotivim, ke një pjesë elektorale, elektorale cili nuk donë që votat shkoj dëmë, ndo është ta nuk është të knajqë me këtë mënyrë si paracitet e djatha, ndo është ta nuk e mendonë që kjo është mënyrë se si mund të fitore djatha, dhe gjitha këto kanë si një lojë rudhje, gjithë cilën nuk ka rësye të ashojnë kë të këpartijet socialiste, e cilë është kompakte, është, është e qëndrushme, ës Dhe ndoshta këto diferenca sirin këtë lojt ndryshimi ke e fundi që do thoja unë, që ta lidh me që farë tha profesor e Shafak Mërru dhe argumenti që po të vëmre tezat e partiz e rrithemelimit partizë demokratike, pak të në publik, dekleronin tezën që nuk ka vota, zotë Jali ja që dalin disa vota, zotë Jali Beja. Vota të cilët... Për e shmërri e kemi votat për momentin. Vota të cilët, vota të cilët, nëse të të reflektojnë në kutit votimit, Por kryetarë që sistem majoritarë, se blendi e di, ata përishin shumë punë, gjithë cilë nuk e ka këtë sikletë partija socialiste. Kurse, në nivel këshilë, sigurisht, ndoshta nuk kanë aqë dëmë, por në nivel kryetarë të bashkijë është një dëmë shumë i mafë, sepse le vizet në disa zona që janë rezultate aty aty, aty mund të rezikoj, zotjali beje, që kandidatë e partijës dëmëratike, apër i limit, të mund të fitojnë.